Moj shtyu them, moj shtyu them. Moj. Oj, moj aty, moj. Gentiani dashur. Më thuaj sa i mirë. Qytetar dhe qy, ja sa bona mirë. Do të flasim kështu. Pa u kthyer nga një tjetri. Sa i mirë, më thuaj. Gentian, dëgjoj. Më thuaj. Më le ta mbaroj pra poezinë. Mbaroj. Qytetar dhe qytetare. Pse e them këtë? Kjo ishte poezia? Po. Jemi tek stacioni i trenit. Jemi tek stacioni i trenit. I stacioni i trenit, do pak të një stacion i bukur, i vjetër, interesant, nostalgjik për shumë e shumë persona që kanë udhëtuar në të, po e prishën. Sa e kemi vrapuar. Shumë e nuk e prishën, nuk e di. Në fakt aty do kalojë një rrugë që do lidhë këtë bulevardin Zogu i parë me Paskuqanin. Po. Pse mos e lënë stacionin kështu si ishull në mes kaloshin dy rrugët? U ka ishull ky vend më. Ne Sazanin e kemi strenjëri me shku, dashka ishull mes Tiranës. Jo, se qeveria socialiste pati një projekt që do të ishull në Berat duket atje. Do ta bëjnë. Do ta bëjnë. Ktu që nesër mandatin e tretë do ta bëjnë. Gup, me tre mandate. Nese, atje për të kaluar rruga u bën ca prishje shtëpish të vjetra, me tapi, me prona, dem baba dem. Edhe i kanë kompensuar me 30 lek metri katror. Ka hedhë lek ky shtet, 30 lek metri katror ke stacioni i trenit. Nuk dua të hyj sot, domethënë se ishte i drejtë kompensimi i tyre, se kush i morin qafë pikërisht ata që po na udhëheqin ata. Si ata gjishin si këta që janë? Ndiqeni pak sot dramën e tyre, që nuk kanë ku shkojnë me paratë që ju ka dhënë shteti. Ky paloshtet që na drejton 190-ta e këtë. Jo se ai paloshtet më para ishte ndryshe, po të paktën nuk qiste me skatën rrugëve. Është shumë e rëndësishme kjo. Ai si ishte palo? Ai ishte nona. I ti je komunist përfundimisht. Ndiqeni pak me vëmendje banorët që janë këtu. Ulërasin, qajnë, janë mes të katër rrugëve, në për gëgëshu, kabanone, në për bodrume, në për... Në mes të katër rrugëve, kanë gjenë mes të katër rrugëve, po. Ato s'kanë asë rrugë vare. E, nese, do t'ja dhe më vonë, digjeni pak banorë, digjeni. Mishte mi jemi këtu tek stacioni i trenit, tek pjesa ku do të bëhet një parking i ri dhe ku do të vazhdoj edhe bulevardi. Këto janë shtëpit të cilat nuk janë në planin e shëmbjes, por do të shomben shumë shpejt. Sa ka që duan t'ju a shembin shpinë? Sa kohë ka? Kam tani 2 javë, mas e hoqen komshit nga mrapa që ishin të komunikum në shtyp, që dalë emrët nga zetë, ku vjen një ditë buku, inxhinieri bashkisë, e në thotë dhe shpinë ta të zonjë, do t'a shemin dhe zotëri. I thashëm, po me qëta drejtë më shemë vjen edhe më shemë shpinë ti morë? Tha po, do bëhet ta parking, po mirë më unë nuk kam asë një loj njoftimi për shpinë, po ja, na doli që edhe shpia jote do shemë. Ju treguan ndonjë plan, ndonjë gjë? Një inxhinier vjen me një skicë për qefin e vetë, një tjetër vjen me një skicë për qefin e vetë. Do më thonë, vinë inxhinierat të ndryshëm, ku do të shkoj unë? Unë me burrin, burri invalid, nuk e di në cilin vend të botës, bëhet kjo punë siç bëhet ke stacioni i trenit. Realiteti është ky, ne këto ndërtesat e zonjës, më fjalë, bashkë me një ndërtesë tjetër, ne po i mbajmë me forcë, ja ne po bëjmë rezistencë. Edhe po i mbajmë me presione që mos i shemi, sepse këtu jemi përball një akti banditesk nga qeveria shqiptare, po vinë të armatosur me polici, me gjithë dhe duan mi nxjerr njerëzit me pahir jashtë. Këta janë autoktonës, thu, gati 100 vjet që rrin këto shtëpi. Tashi si mund marrësh mes Tiranës ti 3000 metra katror, 4000 metra katror me 60 milion lekë vjetra. Ndërkohë që këtu do të bëhet një parking nën toksor 4 katësh, që llogaritet që vlera mjal fitimi i asaj ditore mund të jetë diku te 5 milion lekë vjetra. Nuk na besohet këtë poshtërsi që na bëni. Njeriu normalizoje, strehoje edhe po kur ju a kanë shem shtëpinë? Më 15 mars në orën 12:20. Po ju kanë dhënë lek për këtë gjë, ju kanë kompensuar. Asnjë gjë, çfarë më japit? Mblej vetëm një nevajtore, 30 milion. I di fare mirë çmimet ai që sa blehet një shtëpi. Po tani ku po jetoni ju? Në një magazin. Po shteti na ka qit jashtë, na ka hudh rrugëve, edhe jetoj këtu në një bodrum këtu që kam strehuar gjithë plaçkat, gjithë rrobat e mia dhe të fëmisë me bukë that jetoj. Nuk i kemi kërkuar as i gjon shtetit, as i gjon. Mere bo mërkullit që arke për të boti si shtetë, si qeveri, për amo mu më jep shpi të strehojem, unë vetëm tjetoj me ato 28 milion lekt, haj buk that, e të rri rrugve, se s'kam që bëj, e rion velio me i diramën,
Kush jeni këto? Çe shteti është ky? Pa i lajmru fare, tha, nonë tha, do të prishe shpia, të lutem ditë për jashtë se... Po më falë, kanë shku një herë edhe kanë bo prishe. Masa ne kanë shku prapë, në bashkije kanë po prapë. Duhet me bo dhe do prishe tjera. Po, e prishim. Kanë shku, kanë prish prapë. Do i shofi prapë, thënë, apo e prishim dhe jërë tjera bukë, po kjo. Eshtë i puna asaj kur haun tortën nga shpia, prej copë, te i prej copë, te i prej copë, vje gruja, ku shkoj torta? Bukur, ore. 4.000 metra kator, 60 milion lek mes Tiranës, e? Ore, e lem nuk duat ty në të detaje fare, më një pyetje shumë qytetare. Dhe më thënë, për gjitha ta që kanë dalë mes katër rrugëve, për gjitha ta që janë tafër mjetë të tyre, që e njojnë në përmjet ekranit, edhe që atë kuptojnë ka një gram tru dhe u dhimësën. Si mundet sot një qeveri, qoftë kjo bashki, vendor, legislativ, të të nxjerrë mes katër rrugëve? Ke një shtëpi të ëndër, zotëri, këtu do kaloj një baçë me lule. Le të kaloj baçja, po më ik nga shtëpia, prishe dhe më fut në një shtëpi, mër zotëri. Nuk du para në dorë, më fut në një shtëpi që mos rri mes katër rrugëve, mër. Jam i smur, kam fëmijë, kam nipër, kam besa. Ku janë rrugët se po më lum mençh mes katër rrugëve, ku? I kanë nxjerrë në mes të hiçit. Nuk ka rrugë, se katër rrugë janë katër rrugë të Shijakut. Hiç, mër, hiç. Atëre, në fakt... Shef te hiq, balt, zhull, pislik, hiq. Kolegu ka të drejt, se po këta banorë që janë sistemua dy në për komshinë, për bodrume, në për depot mdoaj, ku di unë qërë janë, i kanë rrethu si në Stalingrad, i dikur, të rrethum. Nuk hy do të asë gjerfiksje, asë ambulanca, janë biznesi që nuk bëjnë do të furnizim prekoqë, i kanë balt, këne, rrethim, këne, tjekë. Po lema që nuk izë, ato s'po dalin do të me blej bukti su të hyzë gjerfiksja. Ato kanë gjerë aty, ja hezin bukën me helikopter. Ndijen i pak se, këpëton, halit nuk i gjanë të venë, mirë se janë pashpi, pa dhe nuk dalin do të komunikojnë me njerëzit, janë po më kesin spaq, ndijen i pak. Mirë që shtopit po u ashëmbin për të ndërtuar diçka tjetër këtu, por këta banor nuk kanë as rrugë ku të kalojnë. Në qoftë se këtu shpërthen ndonjë zjarr ose ka nevojë për ndonjë ambulancë, këtu është e sigurt që nuk vjen kurrë. Na kam bjull të amasin e kam internim këtu. Rrugë s'kemi, fi s'kemi, buk me grant s'kemi, të dhia i velia e të shqitve banorët. Ose, në ne do i dalë e keqë. Plerat nuk kemi ku me hudhë, na ka marrë ka zorat, na i ka qërë bashki. Për zotin do dalë me të vdesim ati. Me gjitha i bërë Shqipoja, i bërë kejtë, po ne s'kemi më ku të shkojmë. Të besom ka konë të vdekë gjallë i gocës. S'kisha ka me dalë makina. S'kemi ka dalë, ne dalim aty. Ati ajo s'dalja i palatit. Ajo e pavlatit sali, aj tjetëri a gjese dreja bazi thët më shumë shkelni në për plaka, aj tjetëri në aj hudhi rekët për tjoke, ki tjetëri në mbili rrugët e në prishi rrugët. As ambulanta nuk vinte, se s'ka nga dvi, se kanë mbili rrugën. Por nëjë të me tek njëri, nga ja këshu, në për pjergë. Pse s'kallo zjarëfiksja do të këtu? Jo, zjarëfiksja duhet këtë me avion. Avioni, avioni të vitë flotorojë. Njëri u një zjarëfiksja, një ambulancë, një gjenaze. Si që ngërka, mbyllej rrugët, jemi internim këtu. Internim, edhe internim të zgjidhen problemet. Juve keni biznes këtu? Po. Po si ja boni për ta sjell mallin? Kemi 10 ditë bloku. Këtu nuk ka asnjë lloj komunikimi, nuk e di, mund të ketë edhe vend botës ku të ndërpritet rruga, jo vetëm unë që kam biznesin, por edhe këta që jetojnë këtu. Është e pamundur. Po vetëm rrugë s'ka këtu, duhet me dal, nuk e di. Këtu është të mëshme. Nuk e kuptoj dot, sinjeri. Nuk e kuptoj dot. Po mima, okay, shpinë ja morë, ja prishe. Po mi ka që probleme këtu leshje 2 metra rrugë që t'kalemët më t'vinë Tiron pakten, te ikin atë mërzinë e modhe që kanë, në rëdo që ke? No, no parole. No, no, apera. Sa t'ju themë? Vajza thotë që jeni shumë të bukura, apo nuk ishë? Po mi e mërë popull, gjithë ato tulla që ishin aty, kur u prishen ato shpit, nuk ju a kapte dora i tull diku. Edhe dën kokës, si ka mundësi? Po si mërë më po shpinë mes Tiranës, mërë të kushjeti mërë që më po shpinë Dhe të babadena, dhe si tha... 300 vjeti me shpia ty ka ardhë koha. Hajde të ashi. Ore, e lejmë të pjesë, e thamë, e pranojmë që ka ardhë moment që të galoj një projekt më dhorë dhe duhet. Pa. Për interesa publike. Po mi e pëshpi mër të kegjen. Po mi e pëshpi mër të lemë shka të rrupe mër të brafë të zotit. Ore, qona, ke pas vil dykacet ka dhonë 25 milion lek vjetë. A, që brafë. Maksimumi me 25 milion lek, blej një garaj dykac. Që blej?
një garazh. Ku çon ky garazh minuta? Dy kontenjera. Ë, dy kontenjera, po. Poshtë fut makinën si përjeton. Po. E bë me duplex nga mrena kontenjerin. As në 1913 s'ka bëj 25 milion lekë shtëpi di kaç. Në fakt aksje janë pasojat e qeverisë sapo kaloi. Që ka vetëm 3 vjet, se kështu thot akoma Edirama. Llogarit ata i bën. Edirama kështu thot. Na kalon ajo qeveria që iku, ndërkohë dhe 6 muaj mandati ka njëherë, po nejse. Jo, e kthej ordo çka ke. Rama thot, ata na lan grop. Po. Problemi është me këta vazhdojnë me gërmun grop, këtë se kuptoj. Mbushe. Kthehemi vetëm pas pak, kthehemi pas pak. 067-220-88-88. Denonconi me video çdo gjë që ju duket e padrejtë, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju.